Hunt, Melek e Hudai. Atë një tipësë hoktiqis, atë në rogas kuja ali i sikë të kësarë unë të bi, dhe me. Po amë do e guipëse talem kustionin të pëzuisim, a na e hut, nëmë kujtë e guju deusë, pontificis të i mihi të tradiderënd, me interficire të volënd, kur, kujtë feqisti. Rexës tu? Rejmi me om non este hoc mundo. Si eset, putas ministri mei isto sic tradre mei. Si visent. Ant malka, ergo rexisto. Ego an hoc natus sum.